Shqiptarë në shekuj të ndodhën në luftra, vrasje, skamje, pushtime të vazhdueshme, nga fqinjë dhe të huajt e tjerë, me trimëri, sakrifica, zgjuarësi, me vetmohim dhe gjakun e dedhur, kanë ruajtur një pjesë të territorit ilir, kanë ruajtur zakonet, traditat, kulturën dhe gjuhën shqipe, kanë përparuar dhe anshuar në të gjitha fushat më shumë jashtë vendit, si emigrantë se sa në vendin e tyre. Për kohë të gjatë shqiptarët e kanë parë emigrimin jashtë vendit dhe kohët e fundit edhe perëndimin si shpëtimtar nga skamja dhe mundësi suksesi. Edhe bashkëdhetari ynë Agim Lumani që jeton dhe punon në Michigan, Shtetet Bashkuara të Amerikës, mbas viteve 1990 kalon qytetin e Malikit dhe realizoi suksesshëm ëndrrën e të gjithë shqiptarëve, ëndrrën amerikane. Aktualisht ai është pronar i 4 fabrikave të industrisë mekanike në Amerikë, ku spikat ajo formë Gjitek. Në biznesin e ti punojnë mbi 300 punëtor, ku shumica e tyre janë shqiptaro-amerikanë. Me idenë, zgjuarësinë, mbretësinë, intuitën, talentin, vizionin, larkpamësinë, guximin, investimet, menaxhimin, korrektësinë, eksperiencën, tolerancën dhe humanizmin, me punën e ti 20 orë në ditë dhe të tjera cilësi që e karakterizojnë zotin Lumani, janë burimet e suksesit e të përparimit nga vitin në vit të biznesit të ti. Vitet kalojnë shpejt bashkë me to vinë edhe bilanset e kësa jete të cilat zotin Lumani i ka plot sukses. E tani i pasur, adetare patriot me rejnë koloniare, zotin Lumani një pjesë të endrës amerikane përja dedikon edhe atë dhe u tonë Shqipëri, vërdindjes e ti qytetit të Maliqit. Ka rrët 5 vjetë që zotin Agim Lumani ka reinvestuar duke hapur fabrikën e 5 form Gjitek në Shqipëri, fillimisht në qytetin e Korçës dhe tani pritet nga dita në ditë të transferohen dhe të instalohen makinerit në fabrikën e re. Në territorin e fabrikës që qeqeri të qytetit Maliqit, aty ku dikur Gimi ka punuar në rini. Krahas personave që e mbështesin dhe e vlerësojnë këtë investim në vendlindje, ka edhe skeptik, miq, shok, e bisesmen suksesshëm dhe dashamir që e bëjnë zotin Lumani të çmendur për këtë investim. Veçanërisht nga atmosfera e frikshme që ekziston në Shqipëri për investimet e huaja. Zoti Lumani deri tani është optimist, po vazhdon investimin dhe së shpeti pret të celebrojë e inaugurojë biznesin në shtëpinë e rrenjëve të tij. Zoti Lumani nuk le jashtë vëmendjes pa vlerësuar mirëpritjen dhe mbështetjen që i ka dhënë dhe po jep vazhdimisht bashkia e qytetit të Malikit dhe vetë interesimi kryebashkiakut Gëzim Topçiu. Para disa ditësh për arsye familjare unë ndodha në qytetin e Korçës, por vizitova edhe qytetin e Malikit. Bëra një bisedë me kryebashkiakun Gëzim Topçiu dhe vizitova edhe punimet e ndërtimit të fabrikës Lumani, për të cilën po ju sjell një reportazh të shkurtër informativ, por të gëzueshëm dhe të këndshëm nga vepra që zoti Lumani po ndërton në vendlindje. Ju urojmë sukses Lumanit dhe ju ftojmë të ndiqni materialin e përgatitur. Ju përshëndet që kohës në ruar të rinon qëtëtarët Amerikës, jemi në qytetin e Malikit, konkretisht jemi gati në mes të fabrikës sheqerit, pra ka qenë fabrika sheqerit, tu dhjet që është një fabrikë që a punua për shumë vite për popullin shqiptar duke funizuar me sheqer, por tashme mbas viteve 90 nuk është vend në funksionim dhe një pjesë e popullatës ka marrë pjesë ndryshme të ndetesave të kësaj fabrike, dhe po ndërtojnë dhe kanë ndërtuar bisedat të ndryshme. Një nga ndërtesat që po ndërtoni që po shikoni sot aktualisht që janë hedhur shtylla dhe kapriatat, por akoma është në ndërtim me sipër, është ndërtesa që po investohet nga Form Gjitek me pronar Agim Lumanin. Është pra një investim që bëhet në vendlindje, unë jam shumë i kënaqur. Është një nga emisionet e rralla që bëj, pasi jo vetëm Lumani duhet falenderuar për investimin që bën dhe për idenë, por edhe për investimin ekonomik, por edhe për ndihmën sociale që do t'i bëjë qytetit të tij ku është lindur, rritur, por njëkohësisht edhe për ju bashkëdhetarë të tjerë që keni mundësi investoni në vendin tuaj. Pra, investimi i zotit Lumani në vendin e tij, jo në qytetet e tjera që mund të kenë më shumë avantazhe. Ta do me thene në vetë, edhe unë e falenderoj zotin Lumani, edhe i uroj sukseset të mbështeshme që ta mbaroj sa më shpejt të ndërtimin, edhe një kohësisht të rifiloj punas, pasi
e ka pasur hapur fabrikën në qytetin e Korçës dhe tani do ta sjell transferoj këtu. Po për të marrë më shumë informacione se kur mbaron ndërtimi dhe kur do të filloj puna, unë këtu pranë kam menaxherin e Form Gjitekut, Zotin Mondi. Ai Mondi Zola, kur mbaron kjo së ndërtuari, sipas mendimit tuaj me ecurinë e punimeve dhe kur është fabrika gati për të rihapur pasi makineriet janë gjithë aty. Raft e parë, përshëndes edhe unë gjithë si parë që këtoj numerit, që punojmë, që derdi ndjersëm për tjetuar, me ndere me faqet bërë. Përshëndes shokon ti të gusht Agim Lumanin, për inisiativën e madhe që ka marë, që si edhe për të rinjallur edhe njerë Maliqin tonë. Për Maliqin kemi nostalgji. Në kam 30 vjetë që këtoj në feqi, po dëshirën e madhe për të këpyrë Maliqin ka në gjithë. Në bëhe qefi shumë, për rinjallin që po i japim Maliqit. Kjo është një investim në të mirë të qytetit Maliqit, në rinjallin ekonomike, institucionale, në gjitha të mirat. Kjo është disa sqarime për pyetjen që mundet për afatet e realizimit të investon që po bejt. Përsa i përket afatit realizimit të punime dhe këtu, dhe nga fundi i majt, them se do t'i mbyllë. Si ndërtesë. Fillojmë strehimin e makinerive. Fillojmë lidhjen me makinerive, ju japim energji, bëjmë me jetron, në një. Kjo varet edhe nga firmat e ndryshme, nga elektricistët, që mund të na ndihmojnë me pjesëmarrjen e tyre, varet pak edhe nga institucione shtetërore. Nuk e di sa do na vonoj lidhja e energjisë elektrike. Kemi bërë kërkesë, në shtim fuqie, lidhur kontratën me shtim me fuqime të madhe, nuk e di sa do realizohet kjo. Dhe në periudhë do realizohet. Ja ti, sepse kam dëgjuar që ka edhe disa pengesa të ndryshme, në hapësirë kohore, që thonë përshemë, 30 ditë, 20 ditë, gjësa shqyrtojt kërkesa dhe realizohet. A më ndonë se qyteti Maliqit ka punëtor të kualifikuar për të punuar, apo duhet në një kualifikim para? Punëtor të kualifikuar, me përvojën ti me të pak përvoj që kam, nuk na duhen të kualifikuar specializimit veçanta. Na duhen punëtor, kënë që prejnë në prektësi, kënë pak të zgjuar, kënë alegji, të kushtojnë punës, mos e kënë mendjen të zirë një rogë mujore dhe të ikin të pinë kafe, bira, se mos e kënë mendjen të ikin që këputen në emigracion, se emigracion ju e rdi këtu. E shansë për maliqarë. Fa shifra? Fa shifra? Ka. Da që maliqë, da që dhe në për shafë. Fa shifra? Paga që afronë pronari, Zoti Lumani, a është joshe që njerëzit të vinë të punojnë këtu? Ajo është një diçka që varet nga vetë nga punëtorët. Si do ta kapin punën dhe si do punojnë. Në rrasë e punëtorët janë të interesuar të kapin punën, e qenë edhe të zgjuar, të kapin punën, sa më shpet, mund të arrinë shifra që janë shumë të kënaqshme. Me sa, kemi marrë të kemi të tjera me të punëtorët që kemi patur, edhe me Gilin, Gimi ju ka thënë kështu, po mos qeve jaftë këtu të nxjerrësh një rrogë të kënaqshme, mos ja zerve andi njeri ju tjetër. I kap ekran vetë. Gjatë bashkëpunimit këtu, a ndjeni se keni suporte nga bashkia, apo keni pasur vështirësi? Suporte nga bashkia kemi pa, të bashkia nga ndimua. Në ndimon, pavarësisht vështirësive të vogla që kemi patur, po më shumë vështirësia kryesore ajo ka qenë. Kohë. Ngrica, shira dhe koja keqe që mi kemi jetë. Se planit tonë ishte të realizonim që në 2021. Arritëm për disa pengesat të vogla, nazun ngricat, nazuri koja keqe, nazun shirat edhe openua. Se qëllimi kryesor tonë ishte që në fund të vjetorit ishim yrë brenda. Ju e të gjuat mundin që i konsideruar, pra menaxherin që drejton punimet për ndërtimin e fabrikës, por edhe për rihapjen e saj, pasi ka qenë e hapur në qytetin e Korçës se tani makinerit do të vitë vendosën këtu, dhe shpresë, dhe ju premtoj se në ditë që të hapet, të bëjt inaugurimi, televizori shqiptarë të Amerikës do ditë i pranishëm këtu. I lu pafshim nga Maliqi në një biznes, në një sukses tjetër shqiptar nga emigracioni në vendinjen tuaj. Miru pafshim. Miru pafshim. Nga eksperienca e bashkëpunimit tuaj që Zoti Agim Lumani është një biznesmen i suksesshëm, që është në Michigan, i cili ka 4 fabrika të industrisë, që është në ato industri me nivele milionerësh në
qarkullimin e xhirëve jetore. Të falenderoj pasi më vazhdimisht kemi bisedon me të dhe ka qenë i kënaqur nga bashkëpunimi, nga pritja, nga gjithë domethënë to problemet dokumentare dhe zbatimi i projekteve. Por mund të ketë edhe njerëz tjerë që mund të investojnë. Çfarë do të thoni juve emigrantëve që kanë mundësi, ndoshta s'kanë mundësi në nivelin e zotit Lumani, por kanë mundësi në një formë tjetër ose ndoshta më shumë ta kenë. Që ne jemi të hapur për të gjithë. Cilat janë ato necesitat që mo? Ne jemi të hapur për të gjithë dhe unë ju them këtyre edhe në Lumani, po të gjithë ata që duan të investojnë në zonat tona, ju jap një falënderi. Pavarësisht ata investojnë për të siguruar të ardhurat për vete, po jo, nuk është kjo, ndoshta apo zonë Lumani është ndryshe. Ajo që unë kuptoj edhe pse ai ngrej një biznes për të siguruar të ardhurat, qëllimi më i madh i tij është krijimi i biznesit në vendlindjen e tij si një xhevair ta quaj, dhe si një stimul edhe për të tjerë biznesmenë. Falenderoj për kuptimin se në kohën kur në fakt do shkoj në Shqipëri, unë ka qenë kënaqësia më e madhe. Unë e kam takuar zotin Lumani shumë herë. Dhe ai kishte qëllim për të investuar në Shqipëri në vende të ndryshme. Ajo çfarë unë i kam hedhur idenë, i kam thënë, do të investosh në Malisht, në vendlindjen tënde. Pasi, në një farë mënyrë do të vijë mirë edhe për ju, patjetër, por edhe për qytetarët, të cilët një qytetar i hershëm i Malisht investon edhe hedh disa nga kapitalet e tija në këtë qytet, edhe pse mos jetë kjo një bërtam, një sinjal, një dritë jeshile edhe për biznesmen të tjerë, edhe ne jemi të hapur për të punë. Po pa tjetër çfarë varet prej nesh, po jo vetëm nga ne, po do kenë supportin tonë dhe të institucioneve shtetërore qëndrore për gjërat cilat kanë nevojë. Se në një farë mënyre, ne ju themi falënderit atyre që na krijojnë mundësi për të siguruar të ardhurat e për të punësuar njerëz në këtë zonë e cila ndoshta është jo vetëm në Maliç, por në gjithë Shqipërinë është gjëja më me vlerë në këtë moment. Ndaj edhe unë ju bëj apel edhe të tjerë biznesmen apo edhe shqiptarë të cilë ndodhen një shtetë dhe kanë krijuar një kapital që dyert tona dojnë të hapura, edhe pa tjetër supporti ju ndajt maksimal për atës që varet prej nesh.